Sa që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në paralajmërimet e veta, në paralajmërimet e veta që e kemi shtash në vim si pik, se toka ka me vjell are. Toka do ta vjellë arën dhe me këtë do ta përfundojmë veç të e kry, nëse se kemi të pru me kohë. Jo, 24 minuta, 22 minuta i kina bo. Paralajmërimin në vim është, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu, të qiu ul ardhu afla dhe kebidiha amthal al ustuan min al dhahabi wal fidda. Thot, toka do të vjele mushknijen e saj, toka do të nxjere, do të sikur se me të vjelt mushknijen e saj apo copëzat të mushkrisë saj. Emthale l'ustuan, si kurse shtyllat e mdhoja të gjata, nga ari dhe argjente. Nga ari dhe argjente. Emthale efladhe l'kebit, i thejnë mëshknisë së devës. Devës rej. Së është pjesëza që mësë shumë të arabët kanë vrapu kur kanë thejnë kurban që atë të e marën dhe të e honë. Ka është diçka shumë veçantë për ta provum. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për me vasqëruar arabëve, sahabëve para vetes, i ka thonë do vije koha që toka ka me vjell. Ashtu siç e nxjerr. Thot mushkninë e devës. Thot ka me nxjerr shtylla, ka me nxjerr prej tokës do dalin në meydan. Shtylla të mdhaja nga ari dhe argjente. Fejgjirul katilu fejkul, do të vije vrasi, kriminele, kidnapusi, pushtuesi, pushtet mbajtësi, do të thote, fiha dha katelt, o, a për qëket paskum vrasa njerëza, qështë sa paska, sa dush me mara petësën e merë, edhe do të bje pishman, pse ka vroj njerës për ari dhe argjent, për me fitu pasuri. E do të vije, kur ta shef këtë ai cili ka prish lidhjet fare fisnore për pasuri, do të thot e fi hadha katat, a për këtë, a për dunjo, si mujt a mi prish lidhjet fare fisnore. Do t'i bjem pishman, që i ka pkut lidhjet fare fisnore për me fitu dunjon, që i themi na dë njere, që i themi na dë njere vlazni, o vlazni, pum, pum, po me karar, musaro se ki vla, se ki gjalmigje, se ki tezak, se ki e qka, bagjanak se përmenë, se kete di. As gjishën, bab gjishën se përmenë, se këta kete di, natë, po non bab dhëtë me përmenë. Fatkecisht, si që dhe ka respektin e vetë, s'kina në problem ma atë punë, po me pas parasuj se do të vije koha që kimi ra pishman, që kimi ra pishman, ama vonë do t'i të thote aji cili ka prishk, është prishk me ketë familjen për pasuri, dhe kër kuj s'ka pas kohë të e vizitoje, asë në darësëm të shkoje, asë në vërim të shkoje, se i zantaj, se në mshele firmen, asë ta vizitoje të smuntin, asë, ti prite misafirët, asti, a i gjdo e rizantë, s'ka më vakt, s'ka pas vakt, e gjdo e. Kur ta shofe e të dalën mejdanë, thote, pa, a për që këtë une, me këtë familjen, unë dojta dhe u prisha, e do të vjetë si do të thotë, po si mujta une me pru vetën me vjetë, për, a për are dhe argjën, që këshire sa ka hajtë, si ku e qonë, te i për oma, merë, sa du ishtë stanonë kërkush, kuda qësh, s'ko pojnë, plot, ko për krejtë, dhe që amun është me mare me hargjum. Andaj, aji cili, se vrasje nuk është veç me shku me e vra me amar shpirtin, po, ja bën shërin, jam shëll firmen, e shpionon, kanë konkurencën e vetë, themi mosës ja vlenë. Ti këshirë banja sa i gjimë punës tonda. Me atë mësumerë. Ski nevoj, asë me paracit, asë me lemru.
as dam mi bon, as mishterit meja mësu ka e keqja e me nxerë lafe të cilët janë dezinformata. Ti ke ki tondën e ka të vetën, ti i cili e dhonë mas punës, mësaro familjen, mësaro farefise, mësaro të smuntin, mësaro të vdekurin, mësaro gjakin tëndë. Dojnë një kohë një jetën tëndë që të përkujdesesh për gjithë këta. Se do të vije koha që do t'jesh pishman, ama vonë ki me pasë. Do të vije koha dhe që edhe vjellë se do të bëhet pishman. Dhe Zotën, çdo vjedhës në prag të vdekjes është pishman, po vonë e ka. Po sa s'ke orë në atë prag, më sprek në madhën e firmës ku pënon. Më sprek në emanetin që të është dhonë, ki mu bo pishman. Mere hakin tëndë, atë sa e marrë veshtë, pëlqen, që e zonin kërkon dryshe, po s'merë veshtë, ndroje punën, ndroje vendin, ka bereqet në ndrimin e punës dhe vendit. Mos vjedh, se ki mira pishman një dit, dhe se s'ka hajrë prej ati dinare. Ka mira pishman se cili. Thumë me jeda une hu, thela je hudhu në min hu shej a. Kanë mi pa njerëzit ato edhe, kanë me lonë altonin dhe argjentin, arin dhe argjentin dhe nuk kanë me marë asë gjohë prej saj, se s'do t'kenë nevoj. Se toka, ko me ndjerë në mejdan, prej tokës dhe dalin në mejdan, gjithë këj ari dhe argjent, shtylla të mdhaja që s'ki me mujtë edhe me bajtë edhe me marë, dhe tonë, merë sa dush, ja, ku ta qaj? Se në shumë pjesë, shumë onë, do del ari dhe argjent prej tokës. E do të vje koha që toka ko me donë edhe shumë bereqet, që do të teproje dhe bereqeti. Krejtë të e më paralajmërime, me tregu një sent, mos u prish. Mos u prish, mos u banë vrasës për me fitu para. Mos u banë zëdumqarë për me fitu para. Mos u banë njeri që ndatë prej familjes për me fitu para. Dhe mos u banë vjedhës për me fitu para. Mundohu të e fitojsh pasurinë tënde me dinjitet. Faqe e bardhë, halal, pasurije cila ka me të bëtë dobinë dunjoj në ahiret. Këto e më paralajmërimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam para kiametit, ku lusim Allahun azza wa jalla gjithve të na bënë nasib që të fitojmë pasuri halal. E Allahu të na ruan dhe të na largon nga harami. E Allahu gjithë të pasurve tonë pasurinë u abekoft dhe u ashtoft. E Allahun azza wa jalla lusim që të pasurve tonë Allahu pasurinë edhe të harun. Allahun e lusim që të varfërit tonë Allahu të i pasuron. Të alargon çdo breng, çdo telas, çdo siklet që e kanë.